Thot nëse për një kohë të gjatë ke shikuar filma dhe shumë herë je pendu e je kthy te Allahu, por pas disa ditëve përsëri e ke përsëritur këtë veprim, derisa ke marrë seriozisht këtë çështje dhe je lodhur. Tani alhamdulillah nuk i shikon më, por ndjen një boshllak brenda vetes dhe je mërzitur sikur nuk po e njeh vetë. A është normale kjo ndjenjë? Po kam edhe çytje, çfarë më fillon të. Kjo edhe është normale, që kam përmend dietarët më kur njeri e braktisni haram. Që padyshim shikimi i filmave është haram. Nuk është edhe çfarë do lloj harami, është haram i madh. Po duhet të pas kujdes. Shikimi i serialeve, shikimi i filmave, mos aty të shfaqet kulturë tjetër, mos që s'ka të bëj fare me Islamin. Shfaqen gjunahe, shfaqet lakurisi, ka muzikë, pastaj tema e cila trajtohet aty mundet me kanë këtë prej fillimit kufër vëllazër. Mund të më pas shirk. Qysh ti po rrin domethënë edhe po kënaqesh apo on po relaksohesh duke shikuar domethënë haramat, apo ndoshta edhe kufër po. Edhe nuk mundesh me thënë me ata që jo valla unë tash nuk po ndikohen apo këty nëse unë jam çka e kam imanin e fortë. Në moment që ti vëllazër liron shikimin, edhe i hap ato kanale apo çfarë do të shoh televizorin apo internetin edhe shikon filma, shikon seriale, dije se kjo ka më dëmtu shumë, ka më dëmtu imanin ton, ka më dëmtu veprat mira, edhe dami më i lehtë ndoshta çamunet më të shkaktuar që harami dohet diçka normale. Harami dohet diçka normale. Sheh lakurisi, sheh tradhti, sheh domethënë gjanat gjunahe, edhe dohet diçka që nuk është diçka tragjike, nën pretekstin se ti tash je duke u kënaqur, duke i shikuar ato. Patjetër që mu dëmtu vëllazër. Elhamdulillah vëllazër ka lanë mënyra shumë të tjera në halal që njeri mu relaksu domethënë. Mundesh më marr me diçka sporte, çfarë do të shoh diçka që janë halal, me çukon domethënë me dal natyrë, me dal diçka. Jo, patjetër nuk është munal vëllazër. Edhe me shiku televizor ose me shiku filma ose. Sa i vëllazër pse mendon se këta i kanë prodhu këto filma ose këto seriale? Ata e kanë domon fitimin mirë, po qëllimi edhe është me ndiku te ti, me fut kulturën e ti te ti. Edhe këta po e vrejmë vëllazër. Po ai që është domethënë fuqi ose super fuqi, edhe nëse nuk të pushton ushtarakisht, çu pushton vëllazër përmes kulturës pushton. I zhvillon domethënë ato industrinë e filmit, industrinë e muzikës, edhe çka ti servon këto. Ja servon rinisë tane të tjerëve, edhe ata ndikonte, nuk ka nevojë fare ai me të bada vetë në ato kocsitë e tij. Po përmes tyne xhanave ai çka të ndryshon. Ti prish themelet vëllazër, themelet e fesë. E kjo është më e rrezikshme ndoshta se lufta direkte që ai ta bën. Sa të çështja nuk është as e lehtë, si hajtë se pekqyri çdo në diçka se hapshër, kjo pastaj zhvillohet, me thonë se merr formën e varësisë. Tani njeri nuk mundet me najt pa shiku seriale, nuk mundet me najt pa shiku filma. E kjo ndjenja domethënë që e ni njeri si boshllak, mërzi, kjo është normale kur njeri shkputet prej një harami vëllazër. Pa një farlloj ngushtimi në zemër, pa se ti tash je sikur ai fëmia, cili i dohet xhini. Ai vallë që shkek më fëmia, domethënë se u mësu me to. Edhe nefsin ti e ke mësu tash për një kohë me këta, me këtë haram. Edhe tash kur je shkput, për një herë ja ke nal domethënë ato nefsit ton, atë padyshim se vana nuk komi ardh mirë kjo, edhe komunikës, edhe kemi një ngushtim zemër. Mirë, po kjo është, si thonë dietar, testim prej Allahut, është provë, që ti tash me këshyr sa po je serioz në çato. Çat pendimin ton. E çtu tash duhet me kallëzu, domethënë çka trimni, burrni, edhe mos më tërheq mbrapa, mirë, po çka me këmbgul, se është shumë e shkurt kjo. Është shumë e shkurt. Është shumë e shkurt një kohë. Pastaj, domethënë, ti leson Allah, kur të shesh je i sinqert, shesh e ke lanë për hir të Allahut. Sa të shkon Allah, thotë pejgamberi kush braktis diçka për hir të Allahut, Allahu ja zaventson me diçka më të mirë. E kjo nuk do të thotë që në mënyrë materiale, mirë, po çka edhe jeta e mirë e zemrës, qetësia, rahatia, mu kënaqesh duke adhuruar Allahun, gjë që nuk e mujt për shembull me bë përpara kur je kanë duke liru shikimin xhana të tilla, kjo është nimet begati e madhe, që s'mund të mu krahasu me begati shumë të domon materiale dhe fizike. Mirë, po kryesore është ti me ndërprerje më pendu për hir të Allahut, e patjetër se fjala e pejgamberit sallallahu është e vërtetë. Allahu ka garantuar se patjetër komë ta zaventson me diçka më të mirë. Nuk ka fije dyshimi. Mirë, po kjo është si testim domosht. Që ngushtimi që anin, e përmend këto Ibn Kaimi në librat e veta, pa që njeri e nini farlloj shtrëngimi, shtrydhje në zemër kur e braktis haramin, që është mësuar me to, tu ka mësuar shpirti, mirë, po nëse bën sabër, kërkon ndihmën e Allahut që Allah më ndihmu largohesh prej shkaqeve, dhe kjo është shumë e rëndësishme vëllazër, mu largu prej shkaqeve të haramit. E din se një shkak, një veprim që ti po e bën, po të nxit më një herë largo, se njeri është i dobët. Njeri është i dobët.
e din që nëse rrin çut natën, patjetër ki me fillu çka me kliku domethënë për vende jo të mira, bir flaj herët po. Bir flaj herët. Nale internetin, bo diçka, angazho me diçka. Bo diçka, shkon njëri i cili shikon filma, shikon seriale, domethënë ai ka kohë shumë të lirë domethënë. Kjo shaj se ai ka kohë shumë të lirë. Asaj që shikon domethënë pornografi apo çfarë do të qoftë. Kjo shaj që domethënë ti ki çash pas ke kohë të lirë, si po ki pas ka dalë rani, tash edhe për kësi gjana domethënë çka me shiku. E qysh luftohet kjo edhe krahas atyre që atësekëm me mbush vëllazër kohën. Mos me lan hapësirë për kohë të lirë që me të shku menja që ti me hi edhe me shiku gjanat. Mirë po kur të vish në shtëpi, domethënë çash me kanë i angazhuar gjatë ditës, që kur vish në shtëpi me kanë as i lodhën, as i raskapitën, do mendje spret çka me ra me fjet. E vërtet, kur je domethënë shumë i lodhën, shumë i raskapitën, do nuk bën men as buk në shtë me hëngrë. Mendje spret çka mushtri edhe me fjet. Kështu duhet me kanë po.